Schiff has now been proven to be a liar. We've known it for three years because they've been trying to impeach for three years. Presidenti Trump është i gatshëm për betej pasi i opozita demokrate ka hapur procesin për shkarkimin e ti të mundshëm. People have said to me, how does he handle it? It's all a fraud. Njërzit më kanë thënë si mund të apërbalosh, e përbaloj sepse balafaqohem me sa jesa, e di që jam me të drejten dhe jam i vedishëm se po bëj një pun të mrekulueshme për popullin Amerikan. Presidenti ka shtuar edhe sulmet ndaj medjas. Shumë për tyre janë korruptuar, në këtë vend ka mediat korruptuar që janë vërtet armiku i popullit. Ju falem derit. Demokratët në kongres mbeten të përqëndruar të këtë telefonata e presidentit Trump me homologun Ukrajinas dhe kërkesa u thejësit Amerikan për ndim për të nëzirë të palara për rivalin e ti në garen presidenciale Joe Biden. To try to... Kemi të bëjmë me përpjekje për detyruar një uhejës të një vendit huaj, që është plotësisht i varur nga vendi unë ushtarakisht dhe ekonomikisht, një vendi varur për mbështetje diplomatike e të tjera, për të ndërhyrë në fushatën tonë zjedhore, që të i siguroj vetës një avantaj, vështirë dhe, dhe imaginosh një sielje më të korruptuar. Presidenti ka edhur poshtë akuzat për shkelje, duke u shprejur se zhvilloj një telefonat normal me uthejsin Ukrajinas. Por eksperti ligjor Paul Schiff Berman thot se bëhet fjal për akuza serioze. I gjithë qëllimi dhe gjithë përmbajtja e telefonatës që është bërë publike nga shpija e bardh, dëshmon që u bë për të avancuar synimet personale e politike të presidentit, duke dëmtuar një kundërshtar politik. Kjo përbën abuzim pushteti dhe autoriteti dhe kapërcen shkeljet e ngjashme që kemi parë ndonjëherë. Ngrihet pyetja, a kemi të bëjmë me shkelje aq serioze saqë të bëhet i nevojshëm largimi i presidentit nga posti? Pikrisht ky është thelbi i procesit hetimor, thot eksperti Thomas Schwartz. I think the the real question will be whether it rises to the level of Mendoj se në zemër të procesit të shpyetja nëse këto akte përmbushin standardet e një shkelje që justifikon procesin për largimin e presidentit nga posti. Vetëja për procesin hetimor që mund të çojë në largimin e presidentit nga posti po i forcon bindjet që ekzistojnë për Zotin Trump në radhët e kundërshtarëve apo të përkrasve të tij, duke thelluar përçarjen partiakë në vend, thot analisti William Gauston. The polarization is Increasing... Polarizimi politik po thelohet uh, dhe po zmadhohet, është i pamohu e shëm fakti se për muaj më radh do të dëgjojmë përplasje për këtë tem që i hedhë benzin zjarit fuqishëm të debatit politik. On an fire, I'm Debati lidur me procesin për shkarkimin e mundshëm të presidentit do tjetë tema që hapë fushatën presidenciale, thot analisti John Haddock. The next, uh... 5, 5 deri 8 javë dhe ardhshme, ka gjasa që të ofrojnë një parathonje të qartë për betejën zgjedhore të 2020-ës, shumë më tepër se sa 3 vjetë të kaluar. Zoti Trump ka ndeshur edhe më parë në furtuna politike, por kjo e fundit ka gjasa tjetë një moment për kufizues për presidencën e ti.